Një atentat I rënd në Baldren të Lezhës, ku ekzekutua çifti Kreshnik dhe Gentiana Mujeci, nuk mund të lexohet thjesht si një ngjarje kriminale e momentit, por si kulmi një konflikti të gjatë mes dy familjeve, Mujeci dhe Mhillai, që ka nisur vite më parë dhe është ushqyer nga një zinxhir vendimesh gjyqësore të kontestuara dhe një ndjenje pa mbyllur drejtësie mes palëve. Ngjarja e ka origjinën në vitin 2016, kur u regjistrua vrasja e Gens Mhillait, për të cilën pas 10 vitesh, dje u ekzekutuan Kreshnik Mujeci dhe gruaja I tij. Megjithatë, proceset gjyqësore kanë dhënë vendime të ndryshme në kohë, përfshirë pafajësi në shkallë të parë dhe në apel, si dhe rikthim të çështjes për rigjykim më vonë nga gjykata e lartë. Kjo lëvizje gjatë mes vendimeve ka krijuar një boshllëk të dukshëm mes asaj që thot drejtësia formale dhe asaj që perceptohet si drejtësi e papërfunduar në terren, duke lënë djalin e të ndjerit të marrë hakun e babait. Në këtë boshllëk, konflikti mes familjeve është transformuar nga një proces gjyqësor në një armiqësi të trashëguar. Sipas të dhënave hetimore, atentati është kryer nga 3 persona të familjes Mhillai, 2 nipat e tij dhe Renato Mhillai, djali I cili ka humbur babain në moshë të re dhe është rritur në hijen e një konflikti të pazgjidhur. Por mënyra si ka përfunduar kjo histori tregon një devijim të plot nga çdo logjike së drejtës, qoftë shtetërore apo zakonore. Gjaku nuk falet, por zbatimi I kanunit nga I riu duke shkelur parimet sjell hije të errta në të ardhmen mes Mujeceve dhe Mhillaive. Në traditën zakonore të kanunit të leg dukagjinit, gratë dhe personat jashtë konfliktit konsideroheshin të paprekshëm, ndërsa në ngjarjen e djeshme, viktim ka qenë edhe bashkëshortja e Mujecit, duke lënë 4 fëmijë jetim pa baba dhe nën. Shka e largon ngjarjen nga çdo kornizë rregulli dhe e vendos plotësisht në logjikën e një hakmarrjeje të pakontrolluar. Sipas kanunit, nuk vritet grua. Kush vret, I eliminohen 2 meshkuj për një grua dhe hyn në gjak 7 breza, duke përkeqësuar klimën konfliktuale mes palëve. Të dy familjet mbeten të bllokuara në një histori që drejtësia e vonuar nuk e ka mbyllur bindshëm për palët.